botul Michela. E pra nove me qe, të dënim. Bravo, bravo. Michela, e fundit për të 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 deklaro sot që u pendove që nuk realizove tentativën e Enit për të dëputhur në Big Brother VIP. Dhe merë në telefon tani dhe bëja të kërkesën për takim. Se e ke si, tamam, ja të japu një aku e kemi këtu. Jo e ke gatim. Zero. Zero. Me speaker. Duhet i them që... O jam penduar po, dhe duhet të ftoj të tani që ke dalë të takoni lirëshëm, po bëj çik serioza. Ja po çik. Me kushtet në këtë shumë. Do të t'ajapi mundësi në fund basë pytës fundit të Ronaldos. Mbaje nërko numrin. Po është i zënë, është i zënë. Nuk kërë se si a hapi. Ronaldo! Je parë me Jacqueline Gjolla në Big Brother VIP duke bërë skot me të mbi supe. Sfido sërisht veten duke marë Glorian. Dhe skota në tjera veti këpun. Hajde, Gloria. Këtu para në e bëni. Ska që se e dhip mrapa dhe në gjepa. Vjetë skota. Vjetë, a me muzika pa muzik. Këthe u këti për balë, aty. Një, dy, tre. Gjashtë, shtatë, tetë, njëzet pikë të tjera i mirë Ronaldo. Do nuk Gloria ishte shumë bukur edhe me ty.